Lërgimi masiv i shqiptarve nga vendi është një problematik rajonale që është vënëre edhe nga shtetet e bashkuarat të Amerikës. Në një komunikim për mediat, mbi prioritetet e 2024-ës, ndihmës sekretari i shtetit për Europën dhe Euroazin, James O'Brien, deklaroj si një pjesë e madhe e popullsis në Balkan, po lërgohet, ndërsa si zgjidhje, shekh procesin e zjerimit të bashkimit e Europian. Balkani përëndimor duhet jetë me Europian, i sigur të dhe i stabilizuar dhe kjo do të thot mbi të gjitha që Balkani përndimor do një integrim ekonomik. Problemi me këto shtete është se një e madhe e popullësis po largohet duke u shvendosur në Europë, apo diku tjetër. Kjo do të thot që njerëzit që mbeten kanë një vështirësi edhe më të madhe për të kryuar mundësin ekonomike që një antarësim në B.E. doja mundëson të. Pranda jemi shumë të motivuar nga zotimi bëhes për të angazhuar këto vende me procesin e zjerimit. Ky proces nuk do i mundsoj vetëm integrim në bashkimin ekonomik, por edhe i përgatit këto vende që të marrin vendime politike bashk me vendet e tjera. Ndihmo sekretarja Amerikan për mendi dhe martënjet mes Kosovës dhe Serbiz, ku deklaroj se shëbat më bështesin dialogun. Qasja jo nuk ka ndryshuar. Ne më bështesin fuqishëm dialogun me ndërmjetësimin e bëhes dhe të dërguarin e tyre lajqak ka padru një progres në këta aspekt muajt e fundit, si përshembul targat dhe levizje e qytetarve në Dogana, Kjo ndihmon në mundësimin e katër lirive për qytetarët. Të mundësosh për njerëzit është ajo që duam. Është shumë e rëndësishme që të dyja palët të shmangin çdo veprim provokues në veri. Obrejn siguroi se ngjarja si ajo e fund shtatorit të 2023 -të në veri të Kosovës nuk do të lejohen të ndodhin. Prezenca e NATO-s është rritur në veri. Bashkëpunimi i qeverisë së Kosovës me trupat ndërkombëtare në veri ka qenë shumë i mirë deri tani. Edhe Beogradi ka mundsuar në një farë mënyrë qetësimin e situatës presim që kjo qasje të vjoj. Kjo është shumë e nënsishme duke padur parasysh situatën që ndodhi në muajnë shtator, e cila të një grup që të ndoj të fuste një numër të konsideru e shumë armësh që do të silnin një dhun të madhe. Kjo është shumë e rëndësishme që palet të dyja palët ta kuptojnë, asë një herë nuk dhe lejohet të ndodhë kjo gjë. Ndër të tjera në këto komunikime gazetarët e Europian, o foli dhe për luftë në Ukrajin, ku shpre se shëbat do të vjojnë bështetjen për qeverin e Zelenskit.